Sot profeti sallallahu alaihi wasallam, një njeri, një besimtari që ishte në ushtësitë më dhaja në dunia, nuk ka gjetur asnjë rahat. Nuk ka gjetur asnjë mirësi që kemi ne. Ai është në ushtësitë më dhaja dhe ka jetuar mosha shumë i madh. 700, 800, 900 vite atë herë kur ishte koha Nuh alaihi salam. Ai personi ditën e gjykimit Allahu xhaleshanu ati ka për të thirr. Edhe për një momenti engjëlli do të marr e do fut në xhennet dhe do heq jashtë. Thot, si kalove jetën në dunia? Nuk bëjmë. Harova. Aq mirësi të xhennet ka për të parë, ka për të haruar jeta që kishte në siklet. Kurse thot profeti alaihi salam, një pabesimtari që ka marrë gjitha mirësi të dunia, nuk ka gjel mangësia as gjaga mirësi të dunia që ishte në dunia, ai ka jetuar një mosha shumë i madh. Ditën e gjykimit Allahu ati pabesimtari për një sekond do të fut në xhehenëm edhe zirë jashtë. Sa a di çfarë është mirësit? Pasha Zoti nuk di çfarë është mirësi. Ai ka për të haruar gjitha që kishte gjelur. Atëherë, kjo vlezër kjo jeta tonë që ne përkushtojmë i pak lodhemi, ajo një ditë kur do vi dita, Allahu ka lënë, deri në kıyamet kemi për të fjetur në varë. Inshallah kjo një mësuesi jon tani ka vdekur në Ramazan i kaluar, sot para 3 natë. Ishte mirë, nuk ishte i sëmur. Tha, vlezër, Allahu xhaleshanu mua ka treguar sot në xhumë ka thënë edhe pas 3 ditë ditën e hanë ndron jetë. Që mua ka treguar në endrë, jam sikur edhe erdhen ato munkar nakiri, munkar nakiri janë dy engjël që vinë me çikiza duke hapur për të friksuar robin kush është jo për besimtar nëse është ai është bindur. Edhe thot erdhen me një herë erdhi një buri i fort i bardh, bukur shumë, ndaloni, ju ka dhenë haku im tamam. Ato pyesin kush je ti? Unë jam namazi i tij. Ai a ishte dietar, hafiz i Kur'an, edhe ka qëndruar para mua gjithë natë, gjithë jetë ati. Çdo natë ka falur, unë sot nuk do lejoj juve që do arini. Ska një uaj të pyetet ati pyetje, tha. Pastaj, ato i këthenit dja, tha, ati avin një tetrë, buri i maj fort i ka i pari. Po ti kush je, unë jem agjerimi i ti, tha. A i ka agjeruar në ditët të vapë, edhe pse ishte i sumur. Edhe për këtë dita unë. Anës tetrë kur i këthen, prapë jemi duke parë, tha unë jem Kur'ani, që ma ka lezuar, ma ka dhenë hakun e ti, edhe ato, selamu alaikum, u larguan pa berë pjutja. Ky të regon endre edhe pas të tre ditë andron jetë, lezer. Lezer, lusë Allahu madhruar, Allahu na mund sëfë në bebë përgatitje për akhiratin tonë, insha Allah ditën kur të shkojmë nga këtë dunia, ajo dita bajrëm për ne, edhe pse njëzit janë duke qarë, për ne jemi knashu duke ikur të këllohë. Ku ka gjë maj mirë që ti do të kosh me Krishtin e tënë që ka kryuar, hajka dhe në të dora, si të kambet, nuk